Po filloj me Rinën. Me Rinën? Nëse e patë okay. rubrikën e fundit. Okej. Okay. Hiç best brita unë ty shtashtë, ashtë do amendja. Rina, na të regoj shumën matë vogël që e pagu në punën tënde si këngëtare. Wow. O, me shumë qef edhe knaci du të regoj, ka qenë 20 euro. Okej, okay, kur ka qenë, ose ku na të regoj? Nuk isha përmend emra për arsye që... Do shta kohën rrethanat kur... Po, rrethanat, fillimet tona në ka 12 vjetë që one performoj live edhe... Kur ki shoshni edhe ki me që t'lusin edhe do një lokal në i... Edhe po flas që ka qenë vendi vogët, okay. ka qenë lokal, ka qenë e Prishtinë, ku në atë ko fillu në mëmbajt disa vene muzik live, anglisht, shto vete me piano, edhe kjo ka okay, e majmen. Shumën matë matë, a përna të regojnë? Po. Jo, se kam tërë. Shumë, jo, e të regojnë, edhe shumën matë matë, mas shumë të që jo më pagu, kanë 3.000 euro. Okej. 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 Nëse regjisore, do të thënë të që në një videospot të ndin të duesh mu puth me dikën, a kështë pranu? Nuk besoj që kështë pranu. Po di, si jam person që po menaj që bëjt gjithë shka që amë thujnë tjertë. E që ashtu jam... Po mi, regjisori të të tiki me u puth me Agonin, instrumentistin. Agonin. E po, nëse ashtu kishë do të me shumë që... Kur që lonë burri po, a? Normal. Falemderit okay. shumë. E shumë që e vile. Falemderit, Rina. Falemderit, Juve. Shiki. Shiki. Na të rego për cilën këngëtore ke pasur simpati edhe ki ende. Jennifer Lopez. Shqiptore. A, shqiptore. Kom simpati për shumë. Këngëtore janë të gjithë mira, po për shemë Elvana Shkurtën. Elvana Shkurtën. E gjatë, që ka demin. Jaro. Elvana Gjata. Oke, okay, u zgjatë. U mirë, u zgjatë. Oke, okay, Elvanën. Qëka të ka mbetur Marako se pik një që nuk e ke bo dhe do të doje ta bëje? Marak edhe brengosje tona budalak të kite kësaj bote i kumbo e më vjen marak pëse si kumbo ma shumë. Halo ma shumë. Halo ma shumë pëse si kumbo. Qka? Po do në me budi qka? Për shemëll me shku në Mars e më kry një që tërë. Më kry në kom. E më kry në kom. Për shemëll. Diri sa shkon prej fu shkon suhë dhe në Prishtinë, pëse mos me shku edhe dhe në Mars. Pëse mos me shku, po sigurisht. Falem diri shumë. E madhë shikë. Me të kitje.